Lëzër të ndërshëm, do të kujtojmë edhe varat e muslimanve, do të i kujtojmë edhe ato qërhali kanë, atho valë, fmitë e muslimanve në siri që ka po thonë, apo i qojnë muslimanve, fmive të muslimanve selam, dhe po ju thojnë, lujni o fmitë e muslimanve, lujni në dytën e bajrabit me lodrat e juja, se ne po lujmë me pluba dhe me raketa, luj o fëmi musliman dhe kënaqu, se dallimi jonë edhe juve, ju lujni me armë të plastikës, kurse armisht lujnë me ne me armë të zjarmit. Gëzohu o musliman, luj o fëmive të musliman, se ti po gëzohësh duke dëgjue ilahi dhe ligjërime, kurse ne s'na merë gjumi prej bombardimi dhe prej ushtimeve të armatimit. O, fëmijët e muslimanve, nëse një therë juve je hinë në kam, prindrit e juve tërnatën nuk flejnë, tërnatën atorin bikoka të juve, dhe duan që tjetësojnë, kurse unë thotë, hetë si rrugve, i përgjakut, as varat e mija s'ka kusht ti mi lidhë dhe të mi shëronë. O, fëmijët e muslimanve, nëse ti e thënë lojën tënde, do të shkonë babi ytë, do të merë në lokal dhe të të bje një tjetër, kurse lotët e mija në faqët e mija nuk ndalën kur. O, fëmit e muslimanve, edhe unë jam fëmin si kur ti, edhe unë nuk kam shumë dalim, vallahi nuk ja gjelëzoj pse kini bajram, nuk ja gjelëzoj pse kini loja, nuk ja gjelëzoj pse kini vesh petë këtëri, nuk ja gjelëzoj pse kini vesh këpuca të reja, jo, vallahi, ato janë lojat e juve, kurse lojat tona i kemi prej barutit, këto janë lojat tona atje ku jemi. Thot ofmit e muslimanve, une thot dhim të ntime, nuk duhet që juve që pikloj, për thot une dua të jetoj si Luan, une dua të jetoj si Luan, hakun e prinditim du të amari, dhe unë krenarin islamit du t'ja kthej, se Shqiponia e rafuzon dhe nuk ka qef të jeton në kafez. Kështu avlezër të ndërshëm, thojnë në fëmijët e muslimanve, atje ku janë në halë dhe në plaga dhe thojnë, nëse më thojnë i refugjat, nëse më thojnë i që ja kam betë rrugve, unë jam në rrugën fise bilillah, kështu thojnë fëmijët e muslimanve, lusëm Allah subhanahu wa ta'ala, që Allahu ta bën bere dytën e bajramit, veshi fëmijëve të muslimanve, mos të dëgjon bombardim, mos të dëgjon ushtimin e zjarmit, të armëve të zjarmit, lusëm Allah subhanahu wa ta'ala, që syrin e tyre sa më shpejt ta gëzon, lusëm Allah subhanahu wa ta'ala, ato të cilët janë me plagë, Allahu t'i shëron, ato të cilët kanë rujet, Allahu shahida i pranon, ato të cilë gjena për burga, Allah i shalla i liron.